Ele me aprende bem, a pet, me aprende bem, a ter serviço, em Skenderaj, a cazão não come, te vromo, asnia, por pa gjyj, a pavritan por nat. Me aprende bem, a këtu, me aprende bem, a Mitrovic, a não com dul, a ka qu Rasim Qerkezin. Tha, une mo Fadili, tu ki besoj. Par, tha Fadili, une s'nis na piktuit. Pra, tha, jem komandanti juj, une. Fadil Hoxha atëherë u konë vend të Mindurokit. E Mindurokit i pori komunistë u konë. Ato e vranë, hipi, shiky Fadili. E ka thirë babën, hajde dy fjallë, ka thonë kur farë fjallë be ty s'kam. E ka qurë dy gjinë, shkësu i shkëndër Fadili. Hajde bënu partizanë, me konë jemë me rusë, ka thonë me rusë të bëna. Se rusë s'ka fejë. Nuk gjas, asë e non, asë mëtër, asë me to kësha Amerika, ka thonë. Për në një Amerika, ka thonë kur, bërë rusë të bëna. Edhe kur nuk u bënë. Gjithë shka ishte qashtësuar tash më pas të bimit të Podujevës. Shqiptarët në nëllheqin e Shaban Polujës, duke u këthyur, undale në këtë shtëpi, në Sibosq dhe morën vendimin historik. Mete, kur kemi doan në pej Podujeve, njësit armatuës a shumë Polujës, njërë të organizume kemi ardhën e për këtë fshatha kemi flajton. Shtabi është vendosën këtë shtëpi të shesh mëzoqit. Dykun ka në ora 10 notës, është mosh mbledhja shtabit, është morë vendimi që të shpollet luft Jugoslavisë. Vendimi është morë në atë mjërë që në ora 4 në Barilevë të rështohën këtë ushtria, aty të shpollë luftën Shaha Polujës në Barilevë. Këtu është morë vendimi një pjesë e ushtrisë tërë, me Megadisa, Adem Voca, me fillu luftën në shalë, që kazim luftës Drenicës, me i radhe Mitrovicës e me liftu. Pjesa tjetër është morë një vendim tjetër, marje shlaku nuk përleshi tjertë, me shpoll luftën në Dugazhin, që këtu e në morë vendime shumë me rëndësi për këtu i të kanë filluar. Për këthimin e Drenicë, si shte aqë i lehtë për kundërshtarët e Jugoslavisë? Pasha zëtën, ku e me ardhë, kemi të shumë rrugën e Prishtinës, e me hinë arat Barileves, jemi grupisuar e për batalione e kompania Kushku u konë, tupë që ashtu nga ka gju qaj Mitrolet. E kishë marë urdhin, me nga gju, nga ka gju me Mitrolet, anti-aeror, e ka vra një, e ka plagu nëmin, atë në tubë, e ka shumë dikush një zonë, nuk e dikush, thëtë më nga me nëzo urë në pëstove, se me nëzo shkjetë urë në pëstove, se shdimem, reka lumi i madhish, s'kishim mujtë me liftu në rafshat e padihava, e kemi nga, edhe shkjetë nga ishin në të krahun e djahtë, edhe na, po na mas shpejt nga i të me nëzonëm urën, edhe ata u tërhoqen unalin që atin të dëpem i kallën zjermin e unalin shkjet, erë të Nikoliona, krejt jemi dalat nëtë. E kemi kalu lumin, se faqja bërë. Për tre muaj, Drenica ishte në duar të Shaban Polujës, Mehmet Gradicës, që u bashkan gjitë më vonë edhe luftetarve të tjerë. Por kje ishte një luftë e par barabartë, mira partizan e shtypën rezistencën në Drenicë. E mor plumi, kur du në mprit, a në kalli në altë, se plumat e partizanë në vrojkës e në altë, e mor në gjëks. Aty mu ka vra dhe vlave madhë me babel, tofa. Aty u plaguve me Gradica. Aty u vra, u met doja i babes, pe solqi, rështem solqi, doja i ba. Aty mu ka vra i bëri mëtrës. Ata i kanë hangër qatë, se s'ka pas kush i vërës. Qatë pa hangër, hangë shinqen, qinjen i kanë hangër. Veç që shenje që jau kanë gjithën tesha që i kanë gjufë, se ata i kanë hangër qatë, aty s'ka pas gjohën. Shaban Polujës kishte vetëm një amanet. Amanetën tha, me ma krye birë, mus me më prek shkau me dorë. Ti e din që kam bonë, kum qënë që kam arënë. Se më sparim ka hame që utu një mëtër e jamja, të qilka e vetë të koda në kërëtitë. Ashtë po bëbë në karatisë për qëjmë, se më tha kalëm, mu se denë mikë, a ju në gjolla, a ju në deka, që ka joma, tek joma. Edhe qashtu qyshëm ka onë, qashtu jakum krya manetim. I këthyër pas shumë vjetës të klumi Drenica, aty ku e hodhi trupin e babës e ti, Ramadan Polujës kujton se si e nëzorën trupin e Shabanit,
pas disa javësh. Ujë e kështë pasrua, e që me të manjene. I shko përmi ujë, përmi do fërklo krutur, kështë shavarinash. Ujë e kështë pasit, që ashtë e o kanajt në ujë. E i shko në letuës, kështë pas më gjahit. Edhe vëllë e shko në pas e prishë shumë, shumë prishë shumë. Edhe që tu ku a i me kërë, e ku morë kërë, dhe ku në quë që aty, tu qaj stacioni i vozit, që aty para stacioni më kanë pështetë. E një rrugë për një pëme, për ko për jashna, se u mëqë me bo mërshit, qitë ke ujë ku e ku nëzirë, e atër i ka piskota i ngrena, qitë ke ujë rëshitëshëm, e unë ja ku më gjitë nërë krahë, me duër nërë qëtë dhe ku të më ngreni. Po nuk është 8 metra fjallë këtu. Vdekja Shaban Pollushës e goditi rënd lëvizjen kombëtare. Por ai mbeti simboli luftës për bashkimin e shqiptarëve. Me ardhjen e komunistëve në pushtet, ai ishte fshirë nga historia. Por në kohën e Ahmet Zogut, komandanti kishte pasur raporte të tjera. Hajris Demaku risjell rrëfimin e Shabanit për takimin me Zogun. Shabani u dal ilegalisht në Shqipni. E ka morë një bukë, e ka pështjel me do të gjatë, me speca, e ka pështjel edhe u shku, ka thy kufinit në dole në thonë nej, kur u shku atje, ka thonë ku për shkën, halë ku do më shku me jabon për hajrë zogut, mretnin, fronin. Kur ka shku aty, ka pisedu me tonë, ka thonë qka bonë e zogë, thë që në lenë sërbineve. Qaj, mas pare me Jugoslavije është zogu, se Jugoslavije qaj atje, i një moj me asu të dëjnë. Ja këta i brëllë jabon e Jugoslavijës, u lidhë me italiantë atje dhe nuk ja zbatoj ato premtime që ja pa të dhënë Jugoslavijës. Thët, Shaban, thët, nuk e kom harru Kosovën, thët, po kush që të ishin që asisoj, thët, s'kisha mujtë më ardhë, thët, në front, thët, për pam një mu, Jugoslavija, thët, nuk jam me Jugoslavë, thët. Ki me pa që kom i bo pashiqit. Këtheu, thët lirisht, edhe kalëzoj popullet atje që unë se kom harruat popullet. Kërë këthy, Shabani ju ka kalëzoj, me ka ka pas besë atje, zogu nuk ish me ju Slavinë. Vetëm pas gjysmë shekulli, Shqipëria e nderoj figurën e Shaban Pollushës. A e shkaruan sot familja ti, përveç kësaj mirënjohje të dhënë nga ish presidenti Sali Berisha, janë edhe dhëmbët e luftëtarit të madh. Ai mbetet në histori si nacionalist i pa epur që nuk bëri kompromise kundër popullit të tij. Një njeri i rrallë dhe një trim i madh, derisa vdiq, ai ishte i bindur se një ditë megjithatë ideali i tij do të bëhet realitet. Edhe apet kanë më bashku. Kur te kur shkën. Ishte viti 45, filloj lufta me pabes. Shaban Pollushë trim aj bur, ti si pështjel, o me flamur, o saher, kur ndihet pushka, na kujtohet Shaban Pollushë.